zgjidhim këtu ushtrime. Plotësoni barazimet. AB plus BC plus CD vektore, vektori AB plus vektori BC plus vektori CD barës pikpyti. E dyta, vektori AB plus vektorin BC barës me vektorin AE plus një vektor tjetër. Tre, vektori CD minus vektorin CE, edhe kjo ta gjejmë në sa është i barabart, edhe njim që vektori FG minus një vektor, është i barabart me vektorin MG. Po përdorim dy mënyra për t'i zgjedhur këto. Një mënyrë pak më gjatë, edhe një mënyrë tjetër më shkurt. Atëre, marim parin. Pra duham t'i gjejmë vektorin AB, plus, pra shumën e tre vektore, vektorin BC, plus vektorin CD, barës. Në të zemë se kemi tre pika, pika A, pika B, katër pika, pika C, ja kjo këtu, edhe pika D. Tani, dim njërë, vektorin AB plus BC, vektori AB, është kë, e mërë një vizore, plus vektorin BC, plus vektorin BC, atëre vektori AB plus vektorin BC në e vektorin AC. Ka barës me vektorin AC. Plus, kemi akoma vektorin CD. Atëre ndërtojmë dhe vektorin CD. Ja, dhe vektorin CD. Atëre kemi vektorin AC plus vektorin CD. Në basë të regullë strekenqën, do t'jenë vektorin AD. Pra barës me vektorin AB. Kjo ishte mënyrë e parë për të gjetur këta. Një mënyrë tjetër, shkurt, po e gjejmë kështu. Vektori AB plus vektori BC plus vektori CD. Barës. Pa ndërtuar figurë. Vektori AB plus vektori BC, hekim këtë B në këtu, dhe den vektori AC. Plus vektori CD. Tërri, kemi vektori AC plus vektori CD. Do me thënë, fundi vektori të dytë është përputhur, fundi i vektori të parë është përputhur me fillimin e vektori të dytë, të caja me ca. Bie kjo dhe den balans me vektori AB. Pra, me dyja mënyrat i njëti përfundim në ndori. Kështu që, në vetë të këtyre pikave mund të vendosim edhe, pra AB plus BC plus CD, kënë dhe barabart me vektorin AD. Ka që për këtë ushtrim në parë. Tëri marim këtë të dyti. Në po një këto. Tëri kemi. 2. AB plus BC. AB plus vektorin BC. Marës, këtë i kemi AE plus një vektor tjetër. Tani, me që ata e bëjmë aty me dy mënyra, këtu të shi mund të themi kështu. Vektori AB plus vektorin BC, vëmëre që fundi i vektorit të parë përputhet me fillimin e vektorit të dytë. Atëre si pas asaj regullës që thamë, bas të regullës të rekenqit, pa e ndërtuar figurën, vektori AB plus vektorin BC do tjetë vektori AC. Pra në majtë, do tjetë vektori AC. Tani, edhe këti, duhet të kemi vektorin AC. Atëre që ta kemi vektorin AC, duhet të kemi vektorin EC, në mënyrë të tjelë të përputhet kjo
fundi I vektorit të parë dhe fillimin e vektorit të dytë. Këte, pra me që kjo është e, edhe këte duhet jetë e. Dhe me që kjo mbaron me ca, edhe këtu duhet të kemi ca. Ja pra plusua, pra, vektoria ca është I barabartë me këta. Tjetër, vektori CD minus vektorin C. Pra e shnohëm, këtu ja ta shnohëm, këtu e C. Tre, vektori CD minus vektorin C. Këtu kemi diferencën e dy vektorëve. Që të zbresësh dy vektore, do të thotë që të mbledhësh vektorin e parë me të kundërtin e vektorit të dytë. Atëherë, kjo do të jetë, si në bazë për kufizimit, do të jetë CD plus I kundërti I vektorit CE është vektori EC. Atëherë, plus vektorin EC. Baras. Tani mund t'ja ndrojmë në vendet. CD plus EC, baras, EC, plus CD. Tani vektori parë u bëhet CD-ja, vektori dytë u bëhet CD-ja. Dhe vim re që përsëri, s'ka I vektorit të dytë përputhet me fillim e vektor. Fundi vektorit parë përputhet me fillim në vektorit të dytë. Se jam e cenë, kështu që kjo do tjetë e barabartë me e dhe. Vektorin e dhe. Pra, me fjallë edhe njerë, vektorit së dhe minus vektorin së e, qenka e barabartë me vektorin e dhe. Edhe këtu, qëfar vemre? Vemre që këto shkronjat e para janë një lojë, që është kjo, që është kjo. Atere, përfundimi do tjetë një vektor që ka shkronjën e fundit, e ka si fillim, dhe këtë të dytën e këti vektorit parë e ka mbaj. Ndryshe, për shemë po të kishim një tjetër të zemë OA minus OB. Sa do të ishte kjo si basa e regullë? Pra vejmë rej që kjo është O edhe kjo është O. Pra fillimet I kam një loje. Atë, kurse mbarimet kjo I ka A, kjo ka B. Atëre si pas se regullë do tjetë një vektor që do ketë fillim B dhe mbarim A. Pra do tjetë vektori B A. Pra kjo është një regullë që për të mbajtër me. Tani, kalujem të 4. Ja dhe 4. Fëgjë e minus. Minus një vektor, të cilin nuk e dim, është I barabart me vektorin më gë. Barës me vektorin më gë. Atere, vektorin fëgjë. Si pas se regullës që thamë këtu, edhe kë fillimin duhet të kjetë fë. Dërsa, mbarimi I këti duhet jetë I barabart me fillimin e këti tjetëri, pra duhet jetë më. Atëre, janë ka vektori fra më. Ja pra, u plëcoa të gjitha. Edhe njerë, ti plëcojmë dhe këtu, pra, CD minus C, janë ka e barabart me vektorin e C. Dërsa, FG minus një vektor, janë ka I barabart me vektorin më gë. Cili janë ka këtë vektor, të fëmë do të këndë edhe këtë, si fillim. Kurse mbarimi këti vektori duhet jetë meja. Pra këtë janë ka vektori fëmë. Ka që pra në lidhje me këtë ushtrime?